Gjashtë shqiptarë të kapur në shtëpi bari në Uells janë paraqitur sot në gjykatën e magjistraturës Llandudno. Mediat angleze bëjnë media se gjashtë shqiptarët akuzohen për prodhim të kanabisit të klasit B. Shqiptarët arrestuar janë Robert Regja, 45 vjeç, Izmir Dema, 31 vjeç, Jason, 21 vjeç, Klodian Dema, 38 vjeç, dhe Ameredo Lala, 30 vjeç, të gjithë pa adresë fikse, dhe Franci Harizi, 25 vjeç. Asnjëri prej tyre nuk dha asnjë detaj për punën që po bëni dhe akuza ndaj tyre. As avokatët e tyre nuk bëndo një kërkes për liri me kusht. Gjykatësi caktoi një seancë dëgjimore më 19 gusht dhe shqiptarët deri atëherë do qëndrojnë në paraburgim.